Universiteti i Shkencave të Aplikuara në Ferizaj sot kanë nënshkruar marrëveshje me disa biznese të këtushme, njëri përtrirje e bashkëpunimit që ka për qëllim avancimin e studentëve edhe përmes praktikës. Rektori i këtij universiteti, Agron Bajraktari, ka thënë se marrëveshjeve të reja ju shtohet edhe komponenta e hulumtimit, ndërkaq puna praktike studentëve u mundson gamë më të gjerë të përvojës rreth profesionit që zgjedhin. Ne edhe më herët me ndërmarrjet të cilët sot bëmë marrëveshje, kishim marrëveshje, por këto marrëveshje i përtrim dhe i shtuam edhe komponentën e hulumtimit, bazuar në një projekt të cilin Universiteti ynë është fitues dhe që është i financuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do më thonë, përveç asaj që ne kemi bërë deri më sot me ndërmarrjet, i shtuar edhe komponenta e hulumtimit. I bie që ne të mund të kemi hulumtimit të përbashkëta për rregullimin dhe e shumë problemeve dhe shumë sfidave të cilat mund të kenë ndërmarrjet. Bashkarisht, si universitet, me stafin ton, me studentët dhe me ndërmarrjet, do të kemi mundësi të zgjedhim këto probleme si model i ri të cilin ne nuk i kemi bërë deri më tani në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj. Bashkëpunimi ynë me industrinë është në nivelet më të larta. Studentët tanë të cilët mbarojnë studimet ju ofrohen më shumë se sa një vend i punës në këto ndërmarje, po thuj se të gjithë tani më punësohen, por kemi shumë student të cilët punësohen edhe gjatë studimit bachelor, ndërsa në nivellit master, po thuj se të gjithë studentët të cilët studiojnë në universitetin tonë, tashmë jenë të punësuar. Ose kanë ndërtuar biznisin e vetë që kena bën të ndjemi edhe me mirë. Bujar Baliu dhe Agron Misini nga bizneset kontraktuese kanë thënë se presin sukses për të dyja palët, si për vetë kompanit, ashtu edhe për studentët. Dita sotme është në vazhdën e edhe të marveshjev tjera që kemi pas me herët, kjo është i bije që është një ripërtrirje me Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, po vazhdojnë bashkëpunimi, është me një intenzitet tjetër, me një qasje tjetër, është shumë ma produktive, po ecim bashkarisht për para. Po puna praktike nuk kupton që është kontakti i parë me profesionin ata që kanë zgjedh, kontakti i parë praktik me profesionin. Prandaj është tepër relevante ajo ndjesia e parë e studentave dhe kjo ka shumë rëndësi edhe për neve si subjekte sepse ata aty i kanë fillat e para të punës e tyre që kanë me bënë të ardhmen, është një njoftim, natyrisht që ndërmarrjet e kanë një privilegj dhe kanë një mundësi që pastaj të njëjtit student në momentin kur kanë me diplomu dhe kur kanë me kërku punë, sigurisht kanë me të parat, kanë me referu këtyne subjekteve që i kanë pasë në praktikë. Prandaj, besoj që është një interes shumë të madhe dhe të ndërmarrjeve tona, bashkarisht të ecim për para. Ne si kompani e marketingu sot nënshkruam një marrëveshje me Ushofin, që besoj edhe neve si kompani, nga studentët që do të vinte ne për praktik, do tjetë e mirë sa orders, edhe neve do të na opin sugjerime vrejtje apo përmirësime që do t'i bëjmë në të ardhme, do tjetë një bashkëpunimi dy anëshëm, do t'i opin mundësin të shohin në kompanin tonë, qka po zhvillohet, qka po promovojnë, edhe do të bëjmë pa mundurën për të arritë suksese në të dy anët. Ne kemi herën e parë që në shkruajmë këtë marrëveshje, interesimi studentëve besoj se do të jetë i mirë, për arsye se ata mund t'ju hinë punë edhe për punimin e temave të diplomës dhe për të marrë një ori për karrierën e tyre në të ardhmen, për të qenë të gatshëm për tregun e punës. Tash e disa vite studentët e këtij universiteti kanë dëshmuar për sukseset e tyre dhe një nga faktorët ka qenë edhe puna praktike.